duhet të ndalem pak të pjesa e dështimit reformës të bërë në vitin 2014, që si pas të dhënave nuk ka rezultuar e dështuar, për kundra zesh një nga reformat më të sukseshme të ndërmarra në fushën e pensioneve. Në 2014 deficiti ishte 2% e GDP-së dhe tendenca ishte për një thellim të tij, duke rizikuar që ndryshmërim financiare të gjithë skemës. Pensionet jep të skema ishën shumë të ulta, dhe me tavane për pensionet maksimale duke dekurajuar qytetarët merrin pjesë, apo të vazhdonin punësimin dhe deklaronin pagat reale. Ajo reformë bërit mundur që të frenohet deficitit dhe të arrijë sot në minimumin historik prej 0.85% të GDP-së. Falë kësaj reforme dhe luftës kundër informalitetit, qeveria ka bërë dhe vazhdon të bëjë çdo ditë, është rritur numri kontribuese dhe të ardhurave kontributive, nga rreth 600.000 kontribues në 2014, sot janë 827.000 ose 227.000 më tepër. Nga 61 miliard lek të ardhurat kontributive në 2014, jemi në 124.6 miliard në 2023, ose mbi dy fishin e tyre. Skema paguan sot pensione më të larta se pensioni maksimal administrativ që paguaj në 2014. Nga 25 mijë lek që ishte në pensioni maksimal, sot skema paguan pensione edhe mbi 50 mijë lek, duke i dhënë hakun qytetarëve që kanë paguar dhe kontribuar për një kohë gjatë dhe mbi paga reale të deklaruara. Pensioni sot është produkti i drejtpërdrejtë kontributeve të paguara dhe jo i tavaneve administrative arbitrare. Ndryshimet e faktorëve ekonomik, demografik dhe social sigurisht që kanë ndikim në skemën e pensioneve. Njerëzit fatmirësisht po jetojnë më gjatë, fatmirësisht natyrisht po jetojnë më gjatë nga çka kërkon më shumë financime për të paguar pensionet. Lindjet si në të gjithë vendet e zhvilluara kanë rënë. Lëvizja e lirë e punëtorëve krijon probleme me numrin e kontribuesve. Të gjithë këta faktorë që ndikojnë në skemë duan adresuar për të garantuar që ndryshmëria fatgjatë skemës. Jemi në bashkëpunim të ngushtë me Bankën Botërore për të realizuar një studim të ri, një ndërhyrje të re se si po performon skema aktualisht dhe në periudhën më afatgjatë. Çfarë problematike ka dhe në bazë të rezultateve do të shikojmë mundësinë se ku duhet ndryhyr edhe më shumë, deri ku duhet ndryhyr me qëllimin final garantimin e qëndrueshmërisë më të plot financiare afatgjatë skemës, por edhe me dhënien e pensioneve edhe më dinjitoze. Ju faleminderit. Zonja Tabaku. I dëgjova me interes shifrat. Ju referua fjalës zonjës Tabaku dhe ka kërkuar për... I dëgjova me interes shifrat që u prezentuan, po unë kam vetëm një pytje. Kush është qëllimi një reforme pensionesh? Që të mbushësh buxhetin e shtetit apo të japësh një trajtim dinjitos qytetarëve? Në qoftë se sot ka më shumë të ardhura në skemën e pensioneve është si rezultat i rritjes së kontributeve për sigurimet shoqërore. Në qoftë se sot ka më shumë të ardhura, është si rezultat i rritjes pagës minimale e cila ka rezultuar në të ardhura shtesë në kontributet e pagesave të sigurimeve shoqërore. Kjo është pyetja që duhet i bëni vetes. Duhet mbushur buxheti i shtetit apo duhet bërë politika për trajtimin dinjitos? Faleminderit. Zonja Koti, fjala për ju. Jo.